صلى الله عليه وسلم من يديه تيدا قد الصلاة رأس الإسلام نماز يشت بوكا إفيس إسلام ندو يديه تشي تسيك ماهير أشت ميراجي إبسنطار المسلمان كوش إفال نماز أشت تشيش دوبسد مفال باس تعديل إرشانت كان طان بلاش تكون هرسس كان موت مثل إرقان Ashtu qysh ka thonë Zotit dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me precizitet për kushtim plot dhe të madh Allahu e ngrit ato, e nderon ato, e dën ato. Ashtilla e fesë islame. Kush nuk e fal, thot, jo që e ka shkatrur feneve, po e ka degradu vetë vetën e vetë si kurse si qenje më të përshinë si përshinë e tukës. Edhe shdo që Allah se Allah të balinderon ato, ban i badet për Allah në gjelë dhe shanu, gjuhën e ti, përshë e bubrejët si në kuhën Hazreti Suleimanit, Ali i Salatu Sëram, sarë që e kemi ci, Allah me skinë alghajte, fe i në khalku ke jarë për alimin, i shdo në Hazreti Suleimanit, po lutët me parin e ti, me besimtarë. Ta Allah më s'kin al-gajte, u e la të që andë më në l-kanitin, o zoti madreshët, shana shion, mës në pëpër i atyret për buzërve, edhe janë isi po bjeshi, u gëzun pesimtar, në kone pejgamberi Suleiman Ali Sadat Musa, ta o i dërguri Allah, o pejgamberi zotit, o i dashur i ljumë, ta të falenderojmë shumë, gjithashtu edhe Allah në madreshët, që mështi që ti së në kishtë në shuë zotë i madreshëm që ju. Lje që ju shka të rumbim e hajmanotit, po në ka orë dhe radhe dhe njëve njerëzë. Ta vallaj e ta, po më vjen keq mu ju thonë dhe shka. Ta si mështi që e bubrejtë që pak më largë, ta një me në kishtë në shuë që ju një madhe zotë që në shonë. Ta bubrejtë që po thëmë, Allahum me s'kina l'gajtë për inë në khalku. O zotë ju, që në shion se dhe njëm kryesa tua. Mos i si qëtë dhe gjënohet në katët e robëve tu. Që që të në thërë? E këtë të pejgamberi, sallallahu të anërëse. E salatu i madu din, men e kame hatë e këtë e kame din, a i cilë e falë namazin, e ka ngritë fejnë islame, o u falëm, o su falëm, nësë mundi me ngritë fejnë islame. E ka ngritë i madhe zëtë, inna nahnu në zënë në dike, o inna lehule hafidhun. Ne kemi ngrit, ne kemi zbrit Kur'anin, edhe e ngritim atë, edhe ne jem ata cilët e ruajmë derën ditën e gjykimit. Ne kemi plotësu dritën tonë, vallahu, mutimu nuri ju vële u kërë jelë këthiru. Allahu e ka plotësu nurin dritën e vetë, edhe në qëfë se u rrinë pavesim tonë. Ska kush që të pësën dritën Allah gjelë shonë. Po kush e falë namazin e ngrit vetë vetën, i ngrit namin, autoritetin, vetë vetës vetë para kërëgjusit absolut, Allah kush e falë. Kush nuk e falë, e ullë vetë vetën e vetë, e degradon vetë vetën e vetë, se dënë Allah, se dojnë me laqet, nuk e dojnë edhe njerësit. E thotë për i gambejre sallallahu alaihi wasallam, në hadithën tjetër, e salatu rësul islam, namazin është koka e fesë islami. Kush e falë namazin, është i kompletum të ki madhe zëtë gjëllë shani. Inë në salatet e në alim fahshaj o nukër, walet dhikru Allahi ekberu Allahu një alimu më të stonë. Kushe falë namazin, namazi i ti është bërë për hirë të Allah gjëllë shani, ndikon pozitivisht e kaj, erun nga shdo pun e urejtur, e rituar e qërëditur. Edhe kam e shku për i kësaj pote i kompletuar të ki madhe zëtë gjëllë shani. Pa i cili o me namazë, edhe prej banesis e cila starton për në botin amshushme, që o banesa numër një varë, të të thema, ba'dehu, ejser, gjdo send është ma lehtë, me namazin. Po në qofë se se ka namazin, thema, ba'dehu, ejser, gjdo që është maran, mafshtirë, Allah në amin. Namazin është ku ka fejtë islamet, kështu e ka përshkru profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Sikur se njeri ju, që është i kompletuar prej gjithë të gjëptyrëve trupi ti, këto dhënti madhë i zëtë që të shonu e galon, e ka kompletu me mëtë mirët begati dhënti,
E mos më rëndi, me i përbust mira dhe vlazja leshan nuk është mirë. Njeri ju pa një duar mund tjetoj u vlazen, pa dy duar gjithashtu, pa dy kom gjithashtu, pa kuk, kur të eliminohet kuka, a ka jetë më përdo? Ska jetë. Njeri ju pa namaz sikur se njeri ju pa kuk. Edhe katër imam të shkollave juridike, hanefite, shafite, hambelite, malikite, kanë ra në dilem se mundet me dalë edhe prej fesë, sikur se shi gjitha nga harku. Mirë, po Shafiu radiallahu ta'ala nuk ka thonë, masi e ka shahadetit, ku suret i lanë, pluhurit do t'i shkundet, stupcat do t'i hanë, po prapë se prapë dikur do t'i hynë gjenet, e atëherë kur t'i hanë stupcat t'i beskole zëtë mu, për thonë, qatë më mërë, se masane kur t'i prapë kur t'i shetë, ka me thonë atë thonë, që e ka thonë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ma la ajnun rat, wa la udhunun semja, wa la khatera la kalbi beshar, a ke posë do një denim o robirë, do t'a përgjotit, kurë nëse, para të sa më mirë të mbelele për atërë, ta pëse po dhukur, ta e arruha me bukurit, dhe stolit, e jeshit e gjennetit, ta nëse. A i cili ka posë kushtet gjithë botë, ta në të mirë ati ka posë, sa të të nëtë, ta të ke posë në të një gëzim në herë, thot kurë nëse, pëse, oj pregatitë dhe i gatunë, për gjehnem lanë djekëse cilët janë kur të dhe njerëzën të vallën. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se disë të me lidhë, tho, se është hedije, nga Lejlatul Isra wal Miraj, nata e udhëtimit dhe ngritjes për mbi sferat qiellore, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, që Zoti e bardh i rubin e tij, Muhammedin, brenda një pjesë shumë shkurt natës, dhe i po gjitha të të mira dhe gati, e tash, po të kush e pal namazin, e salatu huve bi edha gjelmuminin, kush e pal namazin, është një ngritë si kurse profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam të zote. Por që ka thonë pejgamberi alaihi sallallahu alaihi wasallam, kush është në sejtë, është më afer me krijusin. Pjesa më afer, rob krijus, është për robi Allahot i për ullet në sejtë. Dhe thotë subhane rabbi el ala, lartë më dhruar është me lartë e Allahot është. Po pjesa më dashër e namazit, kur robi Allahot e kry namazin, e falë namazin, thotë është kur ajtët i jeke në arbudu e jeke në stejnë, vetëm ty të adhrujmë dhe vetëm nga ti ndimë dhe falje kërbujmë, ku t'ju këtë rejtu, Allah të gjithë. E me namazin ngritë vetë vetën tunë, për bitë gjithë të sferët qëllore, Allah në pranuf namazin tunë. Allah në mundësof që në pejgamberin tunë që në të akumin dhe të pashkurin. Lëzër të ndëruar, po a bëj me dije, sa i cilë e falë namazin, ka kujdes që mos t'i dëmtoj tjerë, prej ministrisë shëndetsisë, që ne e kemë për obligim të arru për vëllatën tërë, për shka këdo honit, në mbjenë të të bjubara, mëse bini, ma mirë është mëzme bihesh, se dëmë shëndetit e dëmë gjepit, e një aspekt është indaluar, një aspekt po thamë kështu atë din një shqiptonë që dojmë se, ato shka është që nuk është në njërë të prejë, nga i madhe zëtë, nga koroni, nga aditë i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po është në njërë të rejte, prapë se prapë, nuk është i mirë, asë për shëndet, asë për gjerë, ti largohemi, në mbjën të nbjullora, mështë të dëmtojtë, dëmtojtë, të tjerë, Allah në ndihmoftë, që çdo dukuri negative, dëmtuse, shkatëruse, degeneruse, që mundët i ndodhë popullit tonë, e gjindët në të, shalla se përdurë. Po këta, një aspe kanë shku më rapshë, kanë shku prej dohonit, ishë në alkoholit, ishë në drogën, ishë në prostitucionit, ishë në ato tjerët, se vëllaj bilajnë, edhe pika pika mëshët pusin, e atëherë në merë pusin me ka kretë. Allah në ndimohë, që t'i lakojnë, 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 t'i lakojnë